A e dini pse bizneset e vogla dhe të mesme harxhojnë plot buxhet në fushata reklamimi, por përsëri nuk krijojnë besim afatgjatë ndaj klientit? Kjo ndodh sepse këto reklama të paguara vërtet mund ta blejnë vëmendjen ndaj këtij biznesi për një farë kohe, por jo domosdoshmërisht besimin. Reklama shfaqet aty e sponsorizuar në cep të faqes, dhe klienti e sheh atë dhe e njeh të tillë si të sponsorizuar, dhe instinktivisht do reagoj me rezervim. Videoja reale funksionon ndryshe. Ajo nuk përpiqet që të shes, por që ta shfaq biznesin ashtu siç është në realitet, duke përfshirë njerëzit, shërbimin dhe më rëndësishmja, seriozitetin e biznesit. Sepse sot klienti nuk blihet nga premtimet e bukura dhe të përkryera. Kërkohet realitet. Sepse reklama e sponsorizuar duhet paguhet që të publikohet, dhe ajo ka efekt vetëm për aq kohë sa është e paguar. Ndërsa videoja reale, ajo fitohet me vazhdueshmëri dhe vazhdon të ketë efekt edhe pasi është publikuar. Dhe kur një biznes i vogël ose i mesëm është një prezencë e vazhdueshme online, me një seri videosh reale rresht, ajo fillon të ndërtojë një besim që nuk mund ta krijojnë reklamat. Sepse Google-i e sheh këtë gjë. Edhe klienti e ndjen këtë gjë. Sepse algoritmi favorizon përmbajtjen reale. Pikërisht atë përmbajtje që krijon edhe besueshmëri ndaj klientit. Por edhe kjo video ka nevojë për një sistem real që të funksionojë. Sepse pa një sistem, edhe kjo video reale prap do humbas në algoritëm. Por me sistemin SMO 360 grad, kjo video mund të kthehet në një aset shumë të vlefshëm. Dhe brenda këtij sistemi, kjo video lidhet drejt për drejt me kërkimin, duke patur link për vetë profilin e biznesit, për prezencën e tij në Google Maps, për informacione lidhur me produktet dhe shërbimet që ai ofron, dhe gjithë këto faktorë ndikojnë drejt për drejt në vendimin e klientit. Në 2026 nuk do të fitojnë më bizneset që paguajnë për më tepër reklama, por për ato që din ta tregojnë se kush janë. Sepse marketingu real nuk është të shtyesh për përpara, por të dish të ndërtosh besim. Dhe këtë gjë e mundëson videoja kur bëhet pjesë e sistemit SMO 360 grad. Për ta bërë biznesin tënd pjesë të këtij sistemi, regjistroje atë sot tek platforma Panairi Online. Sapo janë hapur regjistrimet për 900 biznese që do t'i bashkohen platformës përgjatë vitit 2026. Dhe nga gjithë këto, për 300 të para që e bëjnë regjistrimin do t'u ofrohet paketa promo dhe regjistrimi i profilit në platformë 100% falas. Nëse je gati ta hedhësh këtë hap, komento poshtë "Dua sistemi Panairi Online". Dhe një antar i Soma Marketing do t'ju kontaktoj për detaje të mëtejshme.